shkrimjet mrekullueshme nuk mund t'i mungoj poezia. Le të mendojmë dhe të meditojmë për pak çaste. Ftoj në skenë dy poetët tanë. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje të parë, në këtë mbrëmje gala. Kemi 98 ditë pa u parë dhe mua më duken si plot 100 ditë. Edhe 100. Shumë urime për ty, shumë urime për... Për kë? Kush ka ditë linjen? Unë po thosha edhe 100, edhe 101, edhe 102, ma dje edhe 103 ditë do t'jemi për balë këti publiku të mrekullueshëm për të shprehur dhe për të interpretuar poezitë tona. E sa bugur, kolegë, sepse në këtë botë... Lajmë të gjitha, ashtu është... Jo, në këtë botë pak vetë të kuptojnë. Me gjithatë, në këtë kalvarë të gjatë në netëve poetike, ne kemi zgjedhur një qytet fantastik me shumë histori. Kemi zgjedhur... Ashtu është i dashur koleg, ne në këtë sezon të ri të mrekullueshëm do të sjellim poezi nga poet anonim, nga poet të thjeshtë, nga të gjitha trevat. Dhe poezinë e tyre do ta çojmë në piedestalin ton artistik. Dhe jo më kot, kemi zgjedhur një qytet me shumë histori. Kemi zgjedhur poezinë Vlonjate. Vazhdojmë pra në këtë mbrëmje të parë, me poezinë e parë, me poezinë Vlonjate, me një autor anonim. Muzikë ju lutem. Autobusi erdhi. Stacioni fundit. Të gjithë spritën. Vetëm këmba jote e bukur nuk spret. Ja autobusi ditë shfaqet. Ja ty? Jo? Po, jo. Autobusat nuk kanë grevë. Mos ke ti? Po të jap edhe një minut. Ku je moj të që... E pra, kalojmë në një poezi tjetër, Vlonjate. Është një poet Vlonjat, po Vlonjat. Poezia titullohet Grua Sime. He motra. He vëlla. Jo, nuk pëlqen, jo, nuk pëlqen. Çfarë është kjo poezi? Po, është një poezi tjetër, është tipike Vlonjate kjo. Madje unë do doja që t'i jepja edhe pak dialektin e bukur Vlonjat për ta bërë më reale si poezi. Të lutem.
Unë jam nga Vlora, unë ore unë. Fjam nga Tirana, unë ore unë. Në dete bëj molin, unë ore unë. Unë të fus tritolin, unë ore unë. Pra ndaj mos e zjat, se unë jam vlonjat, unë ore unë. A jem mirë? Mirë? Më dhëm pak gjokësi, pa mu bë grob, mu bë grob. Zbësh do të kollaj, vlonjat. Vazhdojmë, qëndrojmë në Vlorën e revolucionit, në Vlorën e Ismailit, në Vlorën e madhe të 97-s, në Vlorën e Zanit, sa Zanit, sa Zanit. Muziki lutë, muziki, muziki. Sepse kjo poezi, dashur, koleg, është një poezi e brisht vlonjate. Ka qenë ndjeshme, ka qenë ëmbël. A në të zënë që amoj manushaqe. O s'dua, o doktore i laqe. A në të zënë që unë do të vëras me gurë. Daj lidhe qenin, dimoj qene, është më sa teme. Shka, shka. Bravo, bravo, koleg, bravo, shumë bukur. E meriton një duar të rëgjitet fuqishme për sajë, ha? Kjo poezi është shkruar me nota të theksuara realiste. Për ty, Sali Berisha. Vlora? Vlora. Ne të sham, ne të përzum, ne drurin të avum, por pishmanu bëm shumë. Thehu Sali se bëm shaka, ne të kishim si baba. E pra, kjo ishte nata poetike për sonte. Faleminderit. Ju faleminderit shumë.